Beniada ja thot Donaldit, unë jam fitues, ti nuk fiton asgjë. Më pak si një javë në ndan nga finali e madhe Big Brother VIP, në form batute, Beniada ka përshëndetur Ilirin, Angelin dhe Donaldin, duke bërë komente për secilin prej tyre. Përshëndes Xhaxhi Ilirin, Iliri, Xhaxhi i vet, i imi. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Përshëndes balerinin më të mirë në botë, një super balerin i talentuar, Ilir Shashirin që na vjen keq që nuk ka fituar Big Brother, por ky është fati, nuk kemi çfarë të bëjmë. Përshëndetjen më të bukur me karakterin më të fort, vajza që e ka bërë shtëpinë edhe me më shumë diskutime, kap njërin e lësho tjetrin dhe kur ka thyer kraun nuk ka fituar, por ka luftuar fort. Përshëndes zemrën time, Angel Shkira. Në fund, djali mos simpatik që asnjëherë nuk na ka mërzitur, por ndonjëherë me shakat e veta na ka hipur damari në trum. Përshëndes djali mos simpatik Donaldin, por dhe nusen e tij Triksën. Më vjen keq që Donaldi iku pa fitore, pa brek, por iku me Triksën nga shtëpia, ka thon Beniada. Thank you.